Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Udhëhecit perëndimor kanë bërritur në Kiev për të treguar solidaritetin me Ukrainën në përvjetorin e dytë të pushtimit të plotë të vendit nga Rusia. Presidenti Volodymyr Zelenski po përballet me një sfidë të vështirë për të siguruar që mbështetja financiare dhe ushtarake ndërkombëtare për luftën nga aleatët perëndimor të vazhdojë. Ndërkohë që nga fillimi i luftës disa gazetarë ukrainas janë strehuar në Kosovë në kuadër të programit Journalist in Residence Kosovo. Kanë kaluar 2 vjet që tankët ruse kaluan kufirin me Ukrainë në një pushtim në shkallë të plot, duke sjellat që do të bëjë lufta më e madhe në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Jetët e Ukrainës dhe Rusisë janë ndryshuar krejtësisht nga gjakderdhja dhe humbja. Dhjetra mijëra njerëz janë vrarë, familjet janë suptuar, qytetet ukrainase janë shkatruar në gërmada dhe trupat ruse janë akuzuar për kryerjen e mizorive që kanë tronditur botën. Gjatë vitit të kaluar, Ukraina filloi një kundërsulm duke u përpjekur të rrimarë territorin nga Rusia, por kjo dështoi në mas të madhe. Forcat ukrainase janë tërhequr nga qyteti lindor Avdika në fitoren më të madhe të Rusisë që nga rënja e Bakhmutit në maj të vitit të kaluar. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelenski gjithashtu po përballet me një sfidë të vështirë për të siguruar që mbështetja financiare dhe ushtarake ndërkombëtare për luftën nga aleatët perëndimor të vazhdojë. Megjithatë, Ukraina i ka shkaktuar me sukses humbje detare Rusisë në detin e zi dhe i ka dhënë fund blokadës së porteve të saj. Tre kryeministra, Giorgia Meloni e Italisë, Justin Trudeau i Kanadas dhe Alexander De Croo i Belgjikës, kanë bëritur sot në kryeqytetin e Ukrainës Kiev. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka postuar një foto ku tregon bëritjen e saj në Kiev. Ajo thotë se është në kryeqytetin e Ukrainës për të shënuar përvjetorin e vitit të dytë të luftës së Rusisë kundër Ukrainës. Më shumë se kur ne qëndrojmë fort pranë Ukrainës, financiarisht, ekonomikisht, ushtarakisht dhe moralisht, ka thënë von der Leyen, duke shtuar se do të qëndrojmë derisa vendi të shqirohet përfundimisht. E sekretari i mbrojtjes i Mbretërisë së Bashkuar, Grant Shapps, ka folur për BBC këtë mëngjes, duke thënë se Britania do të qëndrojë pranë Ukrainasve deri në fund dhe se është rëndësishme të dërgohet mesazhi se një vend që pushton territorin e tjetrit nuk mund të jetë kur i suksesshëm. I rikthehemi lajmeve nga vendi. Policia Kosovës në bashkëpunim me doganën e Kosovës ka arritur të konfiskojë 29.000 paku me cigare në vlerë prej 60.000 eurosh me prejardhje nga Serbia dhe ka arrestuar të dyshuarin. Në njoftimin e policisë thuhet se në fshatin Smirt të Vitisë policia ka identifikuar dhe më pas ka ndaluar automjetin pa targa, ku gjatë kontrollit është vërejtur se personi që drejtonte automjetin kishte të ngarkuar cigare pa banderola të Kosovës dhe se malli dyshohet të jetë i prodhuar në Serbi. Sipas policisë, i dyshuari së bashku me automjetin dhe mallin e kontrabanduar është dërguar në stacionin policor dhe me urdhër të prokurorit i dyshuari është ndaluar për 48 orë, ndërkaq malli i kontrabanduar dhe automjeti janë sekuestruar dhe janë dërguar në terminalin doganor dhe u i Bardh. Policia e Kosovës në raportin 24 orësh ka njoftuar se gjatë muajit shkurt në qendrën korrektuese në Dubravë janë konfiskuar substanca narkotike. Sipas policisë, substancat narkotike të llojit marihuana janë gjetur gjatë kontrollimit të hapësirave brenda qendrës korrektuese në disa raste. Me vendim të prokurorit, rastet vazhdojnë të hetohen tutje nga antidroga e PE-s. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë se Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara për faktin se qeveria e Kosovës nuk po trajton si partner dhe nuk po punon për sigurinë rajonale. Në një intervist për Zërin e Amerikës në gjuhën sërbe, Escobar ka thënë se qeveria e Kosovës po dëmton dialogun në të cilin SBA-ja është angazhuar plotësisht. Ata nuk po konsultohen me ne dhe më rëndësishmja ata po bëjnë gjëra që në dukje po dëmtojnë dialogun me të cilin Shtetet e Bashkuara janë angazhuar plotësisht, ka thënë Escobar. Zyrtari i lartë amerikan ka shtuar se ka ende shpresë që do ta bindë palën kosovare që të marrë pjesë në takimin e javës së ardhshme në Bruxelles për të diskutuar çështjen e dinarit. Bashkimi Evropian ka ripërsëritur se dëshiron të ndihmojë Kosovës dhe Serbisë që të gjejnë zgjidhje për çështjen e përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Zëdhënësi BE-s Peter Stano nuk ka dhënë detaje rreth takimit të paralajmëruar për javën e ardhshme në Bruxelles lidhur me këtë çështje. Zyrtarët e Bashkimit Evropian nuk e kanë të qartë nëse më 27 shkurt do të zhvillohet një takim mes Kosovës e Serbisë lidhur me çështjen e dinarit, konform ftesës të cilën në Prishtinë e Beograd ka dërguar emisari evropian për dialog Miroslav Lajçak.
I kemi dërzuar ftesë partnerve për të marrë me çështjet të caktuara. Ne e shpjeguam këtë gjërsisht gjatë ditës së djeshme. Tani shpresojmë që të dyja palët të dakordohen për takim dhe të zgjidhin çështjen, e cila u shkaktuar nga një vendim shumë fatkeq dhe i pakonsultuar nga njëra palë e që preku palën tjetër. Pra kjo është roli ynë si lehtësues. Ne nuk komentojmë për të gjitha që i bëjmë. Ne thjesht përpiqemi të ndihmojmë palët të gjejnë zgjidhje. Zëdhënësi Peter Stano ka konfirmuar se Brukseli do i kthehet praktikës që të mos flet publikisht për logistikën dhe përgatitjen e takimeve në nivel të grupeve punuese. Ai refuzoi të spekuloj se cilat do të jenë pasojat në rast se askush nga Prishtina nuk paraqitet në Bruksel të martën ardhshme. Qëllimi i Bashkimit Evropian sipas tij mbetet gatishmëria që t'ju ndihmohet palëve në gjetjen e zgjidhjes. Mosha adoleshencës nuk është problematike si që perceptojnë shumica, por është mosha ndryshimit të fëmijët me rritjen e tyre, deklarojnë në programin e mëngjesit psikologja Ruveida Braha. Adoleshenca, fillojmë se është mosha më e mirë e jetës ndoshta, edhe pse krejtë e cekin se është mosh problematike, nuk do me thonë që nuk është mosh problematike, është kur fëmija prej fëmis kalën në të rritun gradualisht. Adoleshenca ka disa faza, do me thonë është maturimi 10 viteve. Kur thonë 10 vite, tingullojnë në ashta pak si gjatë. Mirë për e në faza cilat kalojnë gradualisht, do me thonë e përfshim prej moshës 10 vjeqare, ku përfundën në moshën 20-21 vjeqare, fillojnë me fazën e hershme të zhvillimit, ku kemi zhvillim biologjik, kryesisht në atë fazë, ma ndaj kalujem në fazën e mesme. Aty ma ka zhvillim kognitiv, do me thonë fillana e gradualisht ma shumë që t'jep kognitivitetit, dhe përfundojmë në fazën e vëndshme, ma ndaj aty. Faza e vëndshme është ma e qitë. Të ndërruar shikuesi shtë kjetë raport të edicion të lajmeve, faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.